Të nderuar shikues, ju përshëndes. Do të jemi së bashku në minutat e ditarit informativ ku ndër të tjera do të ndiqni. Një ngjarje e rëndë u shënua mëngjesin e sotëm në Gjirokastër, ku një 15 vjeçar humbi jetën në një pishinë. Sipas të dhënave paraprake, dyshohet se i mituri me inicialet AP mund të ketë pësuar infrakt indikuar nga uji i ftohtë. Rrethanat e plota të ngjarjes mbeten ende të paqarta, ndërsa policia po vjon hetimet për të përcaktuar shkakun e saktë të vdekjes. Sezoni veror ka sjellë një rritje të fluksit turistik, ndërsa operatorët kanë zgjeruar ofertat e tyre duke promovuar paketa të reja që ndërthurin turizmin kulturor, natyror dhe kulinar. Sipas tyre, rezervimet kanë nisur herët dhe pritshmëritë për muajt e verës mbeten pozitive. Ura e Mbreshthanit në territorin e Bashkisë Kolcyr, e cila ka shërbyer për vite me radhë si një nga lidhjet kryesore për banorët e zonës, i është nënshtruar rikonstruksionit pas dëmtimeve të shkaktuara nga koha në strukturën drusore. Ndërhyrja ka sjellë zvendësimin e saj me një shtresë metalike më të qëndrueshme, duke rritur sigurinë e qarkullimit dhe duke lehtësuar lëvizjen e banorëve në këtë zonë. Në ditën ndërkombëtare të artizanatit në Gjirokastër, është vënë në fokus trashëgimia e pasur artizanale e qytetit, e cila po përballet me sfidat e kohës moderne. Artizanët lokal theksojnë nevojën për më tepër mbështetje dhe promovim për të ruajtur traditën e gdhendjes që mbetet një nga vlerat më të rëndësishme të zonës. Ju njohim tani më gjerësisht një ngjarje e rëndë u shënua mëngjesin e sotëm në Gjirokastër, ku një 15 vjeçar humbi jetën në një pishinë. Sipas të dhënave paraprake, dyshohet se i mituri me inicialet AP mund të ketë pësuar infrakt indikuar nga uji i ftohtë. Rrethanat e plota të ngjarjes mbeten ende të paqarta, ndërsa policia po vjon hetimet për të përcaktuar shkakun e saktë të vdekjes. Një ngjarje e rëndë ka tronditur Gjirokastër mëngjesin e kësaj të mërkure. Një adoleshent 15 vjeçar ka humbur jetën pasi është mbytur në ujërat e pishinës. Menjëherë pas sinjalizimit në vendngjarje mbërriten forcat e policisë dhe grupi hetimor, të cilët nisën hetimet për zbardhjen e plotë të rrethanave të ngjarjes. Ndërkohë, paraprakisht janë ngritur dyshime të pakonfirmuara se vdekja mund të ketë ardhur edhe si pasojë e një problemi shëndetësor të mundshëm si infarkt, por deri tani nuk ka një konfirmim. Ndërkaq, autoritetet po vijojnë hetimet për të zbardhur plotësisht dinamiken e ngjarjes dhe shkaqet që sollen vdekjen e të miturit. Në Gjirokastër ka hyrë në ditën e tretë protesta, ndërsa pjesëmarrja vijon të mbetet e ulët, një trend i ngjashëm me 2 ditët e mëparshme. Protestuesit janë mbledhur në sheshin e Çerçis Topullit, ku këtë herë janë parë edhe me fotografi të patriotëve dhe dëshmorëve në duar, me mesazhin "Atë dheu nuk shitet". Qytetarët kanë ngritur gjithashtu shqetësime për problemet ekonomike dhe sociale në vend, ndërkohë protestat të ngjashme po zhvillohen edhe në qytete të tjera të vendit, si Korça, Fieri, Lezhë, Shkodra, Elbasani dhe Tirana, ku pjesëmarrja raportohet më e lartë. Në rang vendi, protestat kanë hyrë në ditën e 10. Tensione para bashkisë Sarand, ku një grup taksistish protestuan duke kërkuar zgjidhje për konkurrencën e paligjshme dhe mungesën e vendeve të parkimit. Pas debateve me Policinë Bashkiake dhe shërbimet e sigurisë, një përfaqësues i tyre u prit në takim nga kryetari i bashkisë Oltion Çaçi. 10 taksistë të Sarandës protestuan pas ditën e së martës përpara bashkisë për problematikat që sipas tyre po dëmtojnë aktivitetin e transportit në qytet. Protestuesit pretendojnë se automjetet taksi nga qytete të tjera po ushtrojnë aktivitet në Sarandë në kundërshtim me rregullat, duke krijuar konkurrencë të pandershme për operatorët vendas. Ata ngritën gjithashtu shqetësim edhe për mungesën e vendeve për parkimet për taksistët e licencuar dhe kërkuan më shumë kontrolle ndaj mjeteve që operojnë pa dokumentacionin e nevojshëm. Problemet tona janë këto, edhe një licenca pa kriter, që na është thënë para 3-4 muajsh që nuk do jap licenca, do jap 5 ose 6. Dhe ne pranuam këtë kushte. Tani kemi dëgjuar që janë dhënë 30-40 licenca, gjë që ne na ka penalizuar, ne jemi drejt falimentimit si biznes. Pikë 2. Të gjithë makinat në qytetin e Sarandës me furgona, me taksi, me autobuza konkurrojnë në mënyrë të paligjshme taksi. Asnjë dokumentacion. Nuk funksionon asgjë. Si 100 taksi, si 30 taksi, parkimet e njëjta janë për 20 taksi. Në një moment që jipen taksi pa limit dhe pa kufi,
taksit dhe nuk kanë ku të parkojnë. Nuk kanë dalë asnjëherë as institucion në teren të shikoj se si kryet veprimtaria e taksisë. Janë makinat elektrike këto të reja që kanë marrë, vinë gjithë ditën vërdallë në qytet dhe bëjnë gjirokot, duke i shkaktuar dëm dhe qytetit me trafikun dhe policisë qarkullimit. Është marrë asnjë mas. Fugonat e agjencive janë duke punuar në mënyrë të jashtëligjshme. Njëkohësisht nga ana e Finikit 4 taksi tip fugon janë parkuar në Saran. Kërkojmë një arsye në lidhje me moshapjen e terminalit nga ana e juaj. Taksit pirate të cilat janë të pajisura me licentë, të papajisura me licentë përkatëse që punojnë në të zezë. Pas tensioneve, një përfaqësi e taksisëve u prit në një takim nga kryetari i Bashkisë së Sarandës Oltion Çaçi, ku diskutuan kërkesat dhe shqetësimet e tyre. Taksistët kërkojnë masa konkrete për rregullimin e tregut të transportit dhe garantimin e kushteve të barabarta për të gjithë operatorët që ushtrojnë aktivitet në qytet. Banorët e fshatit Karoqi, një prej fshatrave më të largët atë Bashkisë së Finiqit, po përballen me mungesë të theksuar infrastrukture rrugore dhe rrjetit të ujësjellësit. Ata shprehen se sidomos gjatë dimrit, kushtet bëhen edhe më të vështira për jetesë, ndërsa në këtë fshat jetojnë rreth 58 banor, të cilët kërkojnë ndërhyrje urgjente nga institucionet vendore për përmirësimin e kushteve bazë të jetesës. Fshati Karoq në bashkinë e Finikit ndodhet 20 km larg qendrës njësisë administrative Livadhia. Është në skajin më jugur të kësaj njësie vendore, në kufi me fshatat e bashkisë Filates të Greqisë. Me grupin e xhirimit udhëtuam në një teren të vështirë, por me një natyrë shumë agjepse. Karoqi, me mbi 800 banor në vitin 1991, tani ka vetëm 58 të tillë, me banim të përhershëm. Problemi infrastrukturës rrugore ka qenë evident edhe në vitet e sistemit totalitar, por asnjë investim serioz nuk u shkryer gjatë 35 viteve të tranzicionit. Madje, fshati ka ujë, depo ujit është plot, por ngri në dimër dhe përvolon në verë, në çesmin e vetme që ka fshati. Problemet më kryesore të fshatit janë rruga, uji edhe dritat. Kërkoni rrjetin e brendshëm të ujësjellësit brenda në fshat? Brenda në fshat. I ka ardhur në depo dhe tani kërkojmë që të bëhet brenda në fshat. Çfarë prisni për rrugën? Çfarë ju kanë lajmëruar të zgjedhurit tuaj në pushtetin vendor dhe në pushtetin legjislativ? Deputeti i zonës na tha që do bëhet e mor përsipër. Makar lafin që tha të bëhet realitet. Tre problemet kryesore që thash janë është rruga, e drita, është edhe uji. Duhet njëherë në muaj të paktën të vinë fshati vizitojë të na vizitoj edhe një doktor. Të paktën njëherë në muaj. Kemi shumë gjëra që na mungojnë. Që të qëndrojnë njerëzit në fshatra. Edhe këtu, edhe në fshatrat për rreth. Janë dy urat që janë prishur nga shqirat e dimrit. Ato rrezikojnë. Njëra është shëmbur. Nuk kaloj. Tjetra është gati për të shëmbur. Është gati për të ikur. Ato do ndrejtë. I kemi thënë të gjithëve. Banorët e tjerë të fshatit kërkuan edhe rekonstruksionin e rrugës drejt pikës kufitare të Ripsit, që minimalisht të kenë mundësinë e shpërblimis shëndetësor në Greqi. Ripsi është një nga 26 vendkalime tokësore detare dhe ajrore që ka vendi ynë. Sezoni veror ka sjell një fluks në rritje të turistëve, ndërsa operatorët turistik kanë zgjeruar ofertat e tyre duke promovuar paketa të reja që ndërthurin turizmin kulturor me atë natyror dhe kulinar. Sipas operatorëve, rezervimet kanë nisur herët dhe pritshmëritë për muajt e verës mbeten pozitive. Qarku i Gjirokastrës vijon të tërheq një numër në rritje vizitorësh vendas dhe të huaj, duke konfirmuar interesin gjithnjë më të lartë për turizmin kulturor dhe natyror. Operatorët turistik raportojnë një shtim të rezervimeve krahasuar me vitet e mëparshme, ndërsa sezoni veror pritet të sjellë një fluks edhe më të lartë turistësh. Rajoni jonë ka një numër të lartë vizitorësh dhe periudha më e bukur për ta vizituar është maj dhe fillim qershori dhe pastaj pjesa e shtator-tetorit, që temperaturat janë disi më të pranueshme dhe të ulta.
Janë muajt që ne i konsiderojmë dhe i quajmë muajt e aventurës, që hikingu, aventurat në teren dhe në aventurat malore janë më të bëshme dhe më të arritshme nga turistët. Normalisht ka patur një rritje të kërkesave dhe të numrit të vizitorëve. Ajo që po vërejmë dhe ajo që shikojmë gjithmonë është interesin që kanë turistët për të shkuar më thellë në rajon dhe për të eksperimentuar dhe për të provuar më shumë gjëra të asaj çfarë ofron komuniteti. Për t'u përgjigjur kërkesës në rritje, agjencitë turistike kanë zgjeruar ofertat e tyre, duke përfshirë paketa që kombinojnë vizitat në qytetin muze të Gjirokastrës me destinacione natyrore dhe rurale të qarkut. Për sa i përket paketave, ne në rajon ofrojmë diku tek 80 gjëra të ndryshme për të bërë. Këto pastaj krijojnë ato paketat që ne i quajmë paketa tailor-made. Interesi është përgjithsisht deri në 3 ditë, ne përpiqemi që ta çojmë dhe më shumë, duke kombinuar me pjesën e përmetit, duke shtuar dhe pak rafting, fjosën dhe pastaj kombinohet dhe me pjesën e turizmit familjar. Sipas operatorëve, vizitorët po shfaqin interes të veçantë për fshatrat karakteristik, monumentet e kulturës dhe turet që ofrojnë njohje më të afërt me traditat lokale. Ura e Mbreshdanit në bashkinë Kolcyr, e cila ka shërbyer për vite me radhë si një nga lidhjet kryesore për banorët e zonës, i është nënshtruar rikonstruksionit pas dëmtimeve të shkaktuara në strukturën drusore. Ndërhyrja ka sjell zvendësimin e saj me një shtresë metalike më të qëndrueshme, duke rritur sigurinë e qarkullimit dhe duke lehtësuar lëvizjen e banorëve në këtë zonë. Për shumë vite me radhë, ura e Mbreshdanit në territorin e bashkisë Kolcyr ka qenë një ndër nyjet më të rëndësishme të komunikimit për banorët e zonës, por amortizimi i pjesës drusore kishte kthyer kalimin mbi të në një shqetësim të vazhdueshëm për drejtuesit e mjeteve dhe këmbësorët. Për t'i dhënë fund këtij problemi, është ndërhyrë në rikonstruksionin e urës, duke zëvendësuar strukturën e dëmtuar prej druri me një shtresë metalike më të sigurt dhe më të qëndrueshme. Tani është më mirë. Sa shpesh e bëni këtë rrugë? Po varet, sipas punës që kemi, 1 herë, 2 herë, 3 herë, varet. Sipas inxhinierit Josif Ngjela, investimi në urën e Mbreshdanit është pjesë e programit më të gjerë të ndërhyrjeve, që përfshin edhe rikonstruksionin e urave të tjera në njësitë administrative të bashkisë Kolcyr. Ndërhyrjet në urën e Mbreshdanit janë si rezultati i dëmtimit të materialeve të drurit janë urën Beli. Dhe u vendos të përdorej, domethënë, një shtresë metalike llamarin me saldim për të qenë më aksesueshme, domethënë. Vlera e investimit ka vlerën e 1.2 milion lekë të reja pa të vëshat. Ne kemi ndërhyrë pothuajse çdo vit në mirëmbajtjen e dërasave që janë të vendosura në rrugë, po ishte një gjë e përkohshme edhe dërasat filluan të kalbeshin dhe kështu vendosëm që të bënin një zgjidhje tjetër me vendosjen e një llamarine që është më e qëndrueshme dhe duke parë edhe të gjitha urat që janë mbi lumin Vios, këto Beli, një pjesë e tyre janë kthyer nga shtresë me dëras në shtresë me llamarin. Kjo është më efikase. Ura e Mbreshdanit shërben jo vetëm si lidhje e fshatrave me qendrat e afërta, por edhe si një aks komunikimi për fshatrat e krahinës së Malshovës dhe zonës së Zagorisë. Rikonstruksioni i saj pritet të lehtësojë lëvizjen e banorëve, transportin e produkteve bujqësore dhe komunikimin mes Kolcyrës, Përmetit dhe fshatrave përreth. Temperaturat e larta të verës kanë shtuar praninë e insekteve duke rritur rrezikun për shëndetin e qytetarëve në Përmet, edhe pse deri tani janë regjistruar vetëm raste sporadike. Mjekët këshillojnë qytetarët që të bëjnë kujdes, të shtuar dhe të kërkojnë ndihmë mjekësore në rast të reaksionesh alergjike apo komplikacione të tjera. Me rritjen e temperaturave dhe kalimin e më shumë kohë në ambiente të hapura, shtohet edhe rreziku nga pickimet e insekteve dhe zvarranikëve. Sipas mjekes Lavdie Hoxha pranë qendrës shëndetësore në Përmet, deri tani janë paraqitur vetëm disa raste sporadike të personave të prekur nga pickimet e insekteve. Gjatë kësaj periudhe janë të shtuara rastet nga pickimet nga gjarprinjt, nga bletët, nga insektet të ndryshme, merimanga, ka mushkonjat. Edhe nga mushkonjat ka raste.
Mjekët këshillojnë qytetarët të tregojnë kujdes të veçantë, pasi pickimet mund të shkaktojnë reaksione të ndryshme alergjike dhe shqetësime shëndetësore. Në këto raste duhet të kenë kujdes, gjatë të kësaj mund të mbajnë dhe ata që kanë alergjira, mund të mbajnë dhe medikamente me vete. Gjatë kësaj periudhe, raste të rënda fare nuk kemi patur, raste që kanë kaluar mirë. E para duhet ta lidhi vendin aty ku është pickuar dhe duhet të bëjë një incizion në vendin ku është pickuar dhe duhet ta shtrydhi. Edhe pse situata nëpërmet paraqitet të qetë dhe me raste të izoluara, specialistët e shëndetësisë u bëjnë thirrje qytetarëve të mos neglizhojnë masat mbrojtëse ndaj pickimeve të insekteve, veçanërisht gjatë ditëve të nxehta të verës. Në ditën ndërkombëtare të artizanatit në Gjirokastër është vënë në fokus trashëgimia e pasur artizanale e qytetit, e cila po përballet me sfidat e kohës moderne. Artizanët lokal theksojnë nevojën për më tepër mbështetje dhe promovim për të ruajtur traditën e gdhendjes që mbetet një nga vlerat më të rëndësishme të zonës. Artizanati mbetet një nga elementet më të rëndësishëm të trashëgimisë kulturore shqiptare në qytetin e Gjirokastrës, i njohur për kulturën, karakteristike dhe traditat e hershme. Mjeshtrat e gurit dhe drurit vijojnë të ushtrojnë profesionet e trashëguara në breza. Puna e tyre kërkon përkushtim, durim dhe aftësi të veçanta, ndërsa çdo produkt realizohet me kujdes në mënyrë artizanale. Të zoni ka filluar i mbalje të somi, kemi patur turista në të gjitha anët e botës. Turistët preferojnë pjesë të vogla që dhe bëjun të Gjirokastrës. Shqipo një Gjirokastrë. Sot është dita e artizanëve, kështu që ne si artizan jemi gjithmonë në shërbim të komunitetit Gjirokastrit, po me që se ndodhemi edhe këtu në pazarin Gjirokastrit që vizitohet nga gjithë bota të themi, urojmë që ky vit, ky sezon turistik të jetë i mbarë dhe ashtu të vazhdojë dhe në vazhdimësi ne japim kontributin tonë dhe përpjekjet tona në mënyrë që ata t'i kënaqim dhe të na rikthejmë prap ashtu siç do vi. Megjithatë, ruajtja e këtyre zejeve po bëhet gjithnjë më e vështirë për shkak të mungesës së të rinjve që dëshirojnë të ndjekin këtë rrugë profesionale. Sigurisht që ne kemi hasur dhe hasim vështirësi në profesionin tonë, sepse përballemi me shumë sfida. Sfida e parë është teknologjia, që duhet të përballemi me të. Po kjo varet edhe në dorën e, jo vetëm në dorën tonë, po varet edhe në dorën në mendjen, domethënë e njerëzve, e vizitorëve, e klientëve tanë. Të rinj që ofre, po puna një orë, 2 orë, vinë ditë për shembull dhe pastaj që si punë të lodhshme, se faktikisht është një zanat i vështirë ki. Dhe nuk do vetëm prirje për të pikturuar, po do dhe qik durim që të realizosh ato pikturat që mund t'i vizatosh. Se tjetër gjë në karton, tjetër në gur t'a vizatosh. Qëti duhet nga përkraj pak, se dhe që i rati kanë quar qik si shumë. Në ditën ndërkombëtare të artizanatit, mjeshtrat bëjnë thirrje për më tepër mbështetje dhe iniciativa që nxisin të rinj të mësojnë dhe të ushtrojnë zanatet që për dekada kanë qenë pjesë e historisë dhe kulturës së vendit. Agron Haska, prej më shumë se 5 dekadash, i ka kushtuar jetën artit të gdhendjes së drurit duke i dhënë jetë materialit natyror përmes punës së tij artistike. Ai mbetet një nga mjeshtrit më të njohur të artizanatit Gjirokastrit, duke ruajtur dhe përcjell traditën brez pas brezi. Agron Haska është një nga mjeshtrit e njohur të punimit të drurit në Gjirokastër. Ai e nisi këtë zanat në moshën 13 vjeçare dhe prej dekadash merret me gdhendjen e drurit, veçanërisht me realizimin e dekoracioneve që zbukurojnë banesat karakteristike. Qëllimet e mia kanë shumë të hershme, bëhet fjalë për vitet 68. U futën në ndërmarrjen e monumenteve të kulturës pas një ustaj. Duke punuar në dru, në restaurimin e objekteve të shpive Gjirokastrite,
çfarë kishte dru ne punonim me ustam. Babai tim ishte murator në monumentet e kulturës dhe donte që edhe unë të hyja në atë ndërmarrje në atë monument. Dhe më propozuan se ne më zgjodha drurin, sepse me jipesh për drurin, për vizatimin, edhe kështu që jam që jam sot. Punimet në dru sot janë kthyer jo vetëm në një art, por edhe në një element të rëndësishëm të turizmit. Suveniret dhe dekoracionet artizanale po tërheqin interesin e vizitorëve vendas dhe të huaj, duke promovuar traditën dhe identitetin e qytetit. Duke filluar që mori turizmi këto hava don po lulzon, mund të themi, edhe kërkesa kanë, në fakt, për shtëpi gjirokastrite, për shtëpi karakteristike, ka kërkesa jo për rozeta, jo për punime të ndryshme, çfarë ka një shtëpi gjirokastrite. Për mjeshtrin Agron Haskak, vendja e drurit mbetet një pasuri e çmuar e trashëgimisë gjirokastrite, e cila duhet të ruhet dhe të përcillet tek brezat e rinj. Po thuaj se unë jam nga të fundit dhe si restaurator dhe ka një ditërin që punojnë. Apeli bëjmë vjetë të vinë, të futen, të mësojnë, të gjitha i kanë falas. Gjirokastra njihet për traditën e saj të pasur në zejet artizanale si përpunimi i gurit, drurit, hekurit dhe qëndisja. Mjeshtrit e këtyre zanateve vijojnë t'i mbajnë gjallë ato si një trashëgimi prej brezash. Të nderuar shikues, ishte gjithçka e përgatitur për këtë ditar informativ. Ju faleminderit për vëmendjen, shikim të këndshëm të programeve në vazhdim. Bashkë, miru ta kopshim.